Futbolli është si metaforë e jetës. Kush zgjedh të jetë portier, zgjedh rrugën e vetmisë dhe të përgjegjësisë. Mbrojtësi ekstrem i skuadrës është ai që korrigjon gabimet e të gjithë lojtarëve të tjerë, por askush nuk mund të korrigjojë të tijat. Ashtu siç thot Papa Francesco në fjalimin e tij përpara lojtarëve të Villarrealit, portieri duhet të ndalë topin, por nuk e di as ku do të shkojë dhe as nga është nisur. Jeta është e tillë. Duhet kuraj dhe besim për t'u përballur me situatat e papritura dhe forcë për t'u ringritur pas zhgënjimit dhe humbjeve. Shpeshherë, larg kopertinës dhe vëmendjes në momentet që skuadra fiton. Portierët, luftëtarët e vetmuar. I tillë është edhe Pano Circo, portieri Teutës i përzgjedhur nga Oversport si lojtari më i mirë i muajit shkurt. Në një moment fantastik për Dursakët, edhe ai ka pasur meritat e tij. Dhe mund të themi që çmimi Oversport është në duar të sigurta. Them drejtën të jem i lumtur për këtë trofe, sepse mendoj se çdo futbollist i Superligës synon që ta fitoj këtë trofe. Kjo më motivon më shumë për të ecur përpara, për të punuar më shumë dhe për të arritur objektiva tjera. Falenderoj shumë Oversportin dhe shpresoj që falenderoj dhe për shkak se ndihmon shumë çunat e rinj. Çunat lojtarët e Superligës i motivon të bëjnë akoma hapa më të mëdhej dhe mendoj se me stërvitje me punë më të mirë arrije diçka e tillë. Ky është trofeu i 5 që Oversport ka dhënë pas Kukës, Xhixhës, Carës dhe Jonuzit, diçka që i ka motivuar në maksimum të gjithë lojtarët në superiore. Është e vërtet që çdo lojtar kur shikon dikë që fiton një trofi të tillë e ka si pikë synimi. Mendoja se portieri ka pak më të vështirë sepse është dhe çështje fati, janë shumë gjëra që ndikojnë, por që me punë, me sakrifice dhe ndoshta edhe me pak fat arrihet gjithçka. Dhe si historia e çdo portieri, edhe Circo në fëmirin e tij ka luajtur si sulmues, por ndryshe nga të tjerët, ka dashur vetë të kthehet prapa sepse aty merrte më shumë vëmendje dhe emocione. Them drejtën, kam filluar si sulmues, por që gjithmonë sa shkoja në stërvitje, filloja si sulmues, por e përfundoja si portier. Kjo më jepte më shumë emocion dhe ndikoi edhe shumë në jetën time, diçka e tillë që më bëri të vazhdoja si portier. Ndihesha akoma më mirë se një sulmues. Gjithçka nisi në Vlorë, kur 23 vjeçari hodhi hapat e parë të karrierës së tij dhe gjatë rrugëtimit takoi një tjetër portier të superiores, me të cilin është stërvitur prej shumë vitesh. Trajneri i parë që jam fut stërvitje ka qenë Art Bozhani, që nuk kam shkuar si portier, por si sulmues. Më pas kam stërvitur me Erion Dine, është një trajner që është e Akademia e Flamurtarit, është tani trajneri i parë i ekipit, trajneri portiera të ekipit të parë. Më pas është Luan Birçi, ai që më bëri një rrugë tjetër në kuptimin që më mori në ekipin e parë të Flamurtarit, na stërviti, ku bashkë me Salin, me portierin e Kastriotit, kemi bërë gjithkohë stërvitje. Ai ka qenë trajneri i parë që na ka dhënë atë hovin e ekipit të parë. Që dhe kështu stërvitje dhe ja ku jemi. Vlonjati është ende i ri dhe ka karrierë të gjatë përpara, por këtë sezon e zgjedh si më të veçantin prej performancave dhe pritjeve të jashtëzakonshme. Besoj se ky është sezoni më i mirë, për shkak se këtë ja dedikoj dhe trajnerit tim të portierëve, trajnerit të portierëve të Durrësit, Profesor Izvani, i cili me përkushtimin e tij gjatë gjithë kohës, ndoshta lë dhe familjen e tij për të na stërvitur grupin ton të portierëve, sidomos mua. Dhe kjo besoj se ndikon stërvitja që ndoshta Profesor Izvani na ndikon tek ne si prindi dytë, si trajner, si shok, si vlla. Dhe me që kaluam në Durrës, Circo analizon transformimin që ka pësuar ekipi i Teutës nga fillimi i sezonit deri tani. Duket si nata me ditën. Për këtë trofe merit të veçantë kanë dhe gjithë çunat, se pa çunat nuk mund të arrija diçka të tillë dhe i falenderoj nga i pari te i fundit. Teuta është ajo Teutë që duhet të jetë, nuk është sepse nga ndryshuar. Kështu duhet të ishte gjithkohë. Besoj se me këtë ritëm që jemi në rrugën e duhur. Të jemi me këmbë në tokë dhe gjithçka arrihet, besoj. Një tjetër rubrik në rrjetet sociale të Oversport është ajo e pritjeve të javës. Circo shpeshherë është prezent aty.
Them drejtën pritjet që bëj, i analizoj gjithmonë si në të keqe dhe në të mira kur pësoj gola me presorin dhe e shikoj shumë shpesh, më thën. Por që e marr më shumë si motivim para ndeshjes diçka e tillë. Por që çdo lojtar ka, më thën, falenderojm shumë Oversport në kuptimin që na emocion këtë tip trofeu të vogël, të cilin gjithmonë kur futemi në ndeshje mendojmë që do zoti këtë javë të jemi sërish të pritit e javës. Dhe kjo na motivon akoma më shumë dhe na jep më shumë besim që të arrim diçka të tillë. Portieri i Teutës është aq i vëmendshëm ndaj pritjeve të tij, sa zgjedh edhe më të bukurën që ka bërë në këtë sezon. Pritja e veçantë është pritja kundër Egnatis, ku ka qenë ajo transversa dhe ngritja e shpejtë, domethënë. Ajo mendoj se mund të jetë pritja e veçantë ime. Dhe si çdo lojtar tjetër në botën e futbollit që frymëzohet nga një idhull, edhe Pano Qirko e ka një të tillë. Kam thënë dhe më para që idhulli im është Oblak. Ai ka qenë ai portieri që e kam parë si idhull për cilësitë që ka, për pozicionimin, për shumë gjëra që i nevojiten portierit. Ky është sezoni i portierëve në superiore. Të gjithë kanë shkëlqyer dhe kanë spikatur, por kë zgjedh Qirko si më të mirin e momentit. Gjithë portierat pa përjashtim janë në nivelin super. Dhe mendoj që portieri më i mirë. Mendoj se Sali, kolegu im. Mes dy portierve të Teutës, Qirko dhe Dema, raporti është special. Kalojnë kohën e lirë bashk dhe qëndrojnë në të njëjtën dhomë. Me Endri Demën. Është portieri tjetër i ekipit të Durrësit. Aturim gjithkohon, po thuaj se edhe ditë për ditë, dhe kemi si mbështeti njëri tjetërin. Në çdo moment të keq timi, në moment të keq të ti, mbështesim njëri tjetërin, nuk e shikojmë veten si rival në kuptimin e keq të fjales, por e shikojmë veten si shok rast të pari. Dhe me Demën stërvitemi po thuaj se gjatë gjithë ditës. Jemi në grupin tonë që po ndihmojmë njëri tjetërin për të ecë para. Mirë po, kur bëhet fjalë për gjumin, këtu ndahen. Them drejt unë, sepse është ajo dita një ditë para ndeshjes që fokusohesh më shumë, por që edhe Dema gjumash. Ashtu si të gjithë futbolistët, Qirko ka dy ëndra, për të cilat po punon fort që t'i realizojë sa më shpejt. Objektivi personal. Çdo lojtar në Super League, objektivi ti është që të ikë jashtë shtetit. Dhe ëndra është kombëtarja. Me shumë punë, mendoj se këto gjëra arrihen. Edhe mendoj se me ndihmën e Zotit të arrim diçka të tillë. Një portier duhet të përballet gjithmonë me sulmuesit kundështar, që shpeshherë janë lojtarët më të mirë. Edhe në superiore ka pasur të tillë, por kë zgjedh Qirko si më të vështirin? Sulmuesi më i vështirë që janë përballur është Xhixha. Edhe pse më ka bërë 3 gola prapë, është një sulmues me vlera. Ka gjuajtjen precize dhe nga ai kam pas vështirësi më të madhe për të pasuar gol. Tani është koha e pyetjeve pikante për gardianin Vlonjat, nga të cilat ai del pa problem dhe pa u menduar shumë. Ku do të preferonte të jetonte Qirko, në Polin e Veriut apo në Shkretë të Tirë? Në Shkretë të Tirë. Çfarë zgjedh? Ti keni të gjithë semaforët jeshil apo të mbani radhën? Jeshil. Preferoni të mos ketë diell apo të mos ketë futboll? Të mos ketë diell. Preferon më shumë të këndosh apo të kërcesh kur dëgjon një këngë? Të kërcej më. Dhe Qirko si Vlonjat pëlqen të dëgjojë edhe këngët popullore, madje ka një këngëtar të preferuar. Dëgjoj muzikë gjirokastrite më shumë. Si Petri Lullar. Po, Petri Lullon e dëgjoj shumë. Në rasti kur ndihem keq. Pastaj dëgjoj shumë ritme të ndryshme. Dhe pas kësaj interviste, ai do të shkojë sërish në mes kuadratit, aty ku është shtëpia e tij e dytë, aty ku ndihet mirë dhe më i sigurt se në çdo vend tjetër.